shkruan Ambarasan Ethirayan, BBC News. Presidenti i Sri Lankës, Gotabaya Rajapaksa, u largua nga vendi në orët e para të 13 korrikut, një largim poshtërues për një njeri, familja e cilit kishte qenë në pushtet për gati 2 dekada. Pak ditë më parë, qindra protestues kishin sulmuar rezidencën e tij zyrtare, duke i kërkuar dorëheqjen për shkak të krizës ekonomike të Sri Lankës, e cila nuk ka parë lehtësim prej muajsh. Vendi është ende pa para, ndërprerjet e energjisë elektrike janë kthyer në rutinë. Pjesë e përditshmërisë dhe furnizimet me karburant, ushqim dhe sende të tjera thelbësore si ilaçet janë afër përfundimit. Rritja stratosferike e çmimeve kishte shkaktuar protesta masive në prill dhe zemrimi në rritje detyroi kryeministrin Mahinda Rajapaksa, vëllai i madh i presidentit në largim, që t'jepte dorëheqje në maj. Ai u largua pasi mbështetësit e tij sulmuan protestuesit anti-qeveritar duke shkaktuar përleshje vdekje prurse në të gjithë vendin. 10 tra shtëpi politikanësh u dogjën mes tyre dhe disa në pronësi të Rajapaksas. Mahinda si u desh të evakuohej nga rezidenca e tij zyrtare pasi u rrethua nga turmat e zemruara, por largimi i tij nuk bëri asgjë për të lehtësuar presionin në rritjen ndaj vëllait të tij më të vogël, 73 vjeçarit Gotabaya. Ky i fundit qëndroi si president duke injoruar thirrjet për të ndërheqjen, megjithse u detyrua të ofronte disa lëshime. Ai transferoi një pjesë të pushtetit ekzekutiv në parlament dhe emëroi një veteran, Ranil Wickremesinghe, si kryeministër të ri që tashmë kryeson një qeveri të propozuar ndërpartiake. Lajmi u prit me tronditje dhe zemërim. Wickremesinghe, i cili kishte shërbyer 5 herë si kryeministër, por kur nuk përfundoi një mandat plot, shihet si një alat i ngushtë i Rajapaksas, ndërsa kriza ekonomike vazhdoi dhe njerëzit e zakonshëm luftuan për gjithçka. Nga karburantit e ushqimi, protestat filluan të rriten përsëri. Ato shpërthyen më 9 korrik, ku mijëra njerëz marshuan drejt shtëpisë zyrtare të presidentit. Ai u largua në një vend të sigurt, në të njëjtën mënyrë si i vëllai në maj, dhe thuhet se gjeti një vend të shenjtë në një bazë detare në Verilindje. Gotabaya fluturoi me një aeroplan ushtarak për në Maldive, dhe sipas burimeve ky ishte një udhëtim tranzit derisa të vendosej përfundimisht në një nga vendet aziatike që ende nuk është specifikuar. Por megjithse u largua nga vendi, ai nuk dha dorëheqjen e menjëhershme. Kjo me qëllim që të përdorte imunitetin si president për t'i shpëtuar drejtësisë në Sri Lanka, derisa të siguronte një vend qëndrim nga kur nuk do të mund të ekstradohej. Si arritën që Rajapaksasit, dikur të përshëndetur nga shumë njerëz të Sri Lankës si heronj, të shaheshin si udhëheqës. Mahinda Rajapaksa u vlerësua dikur nga shumica si një hero pasi i dha fund gati 3 dekadave të luftës civile, kur rebelët e Tigrave Tamil u goditën në vitin 2009. Gjatë mandatit të parë si president, ai u krahasua me mbretrit budist Sinhala në paradat e fitores dhe ngjarjet publike masive. Ai ishte udhëheqësi budist Sinhala më popullor në Sri Lankën e pas pavarësisë. Disa madje e përshëndetën atë si Perandor Mahinda, thot analisti politik veteran Kusal Perera. Në librin e vitit 2017, Perera thekson rolin e familjes Rajapaksa në politikën e ishullit dhe mënyrën se si Mahinda e përgatiti veten për pushtet. Babai Rajapaksas ishte një parlamentar dhe ai gradualisht u ngrit nga lideri i opozitës në parlament në kryeministër në vitin 2004. Kur u bë president një vit më vonë, ai e bëri Gotabayan sekretar të mbrojtjes. Ai ishte një kapërcim i madh në karrierë për ish oficerin ushtarak të Sri Lankës, i cili po bënte një jetë të qetë në SBA pas daljes në pension. Gotabaya u kthye për fushatën e të vëllait dhe u bë i njohur duke fituar një reputacion për pamëshirshmërinë. Së shpejti të tjerë nga familja ju bashkuan qeverisë. Ndërkaq Mahinda ishte patriarku i familjes dhe një person tepër i rëndësishëm në themelimin e dinastisë politike Rajapaksa. Deri në protestat e papresidenta të këtij viti, vëllezërit kishin qëndruar gjithmonë bashkë. Krisjet në raportet e tyre nisën kur Gotabaya i kërkoi Mahindës të merrte një goditje për ekipin dhe t'i dëgjonte thirrjet e protestuesve për të dhënë dorëheqjen. Kërkesa ishte tepër mosprfillse për një njerëz që solli vëllain e tij më të vogël në qeveri dhe sigurisht jo ashtu siç duhej dhën fund një karriere politike. Ai teknikisht u vu me shpatulla pas murit dhe u detyrua të largohej pas një proteste të madhe të rinjve, të cilën nuk mundi ta përballonte, ndërsa mosha e tij pengon rikthimin në pushtet, thot zoti Perera. Por djali i madh i Mahindës, Namal, mohoi që vëllezërit të kishin ndonjë problem me njëri tjetrin. Patjetër që ka një ndryshim politik midis presidentit dhe ish-kryeministrit, tha ai një javë përpara dorëheqjes së Mahindas. Namalu shpreh se jati kishte mbështetur gjithmonë fermerët dhe të varfrit, ndërsa Gotabaya Rajapaksa kishte një qasje të ndryshme duke shikuar më shumë në votën e luhatshme se sa në votën e masave apo partisë qeverisës së të fortë. Gotabaya Rajapaksa thuhet se u kishte thënë njerëzve të afërt të tij se ai nuk ishte interesuar për një mandat të dytë, por dëshironte ta nxirrte vendin nga kriza aktuale ekonomike.
Megjithatë, zemrimi në rritje kundër familjes, të cilën shumë njerëz të Sri Lankës e fajsojnë plotësisht për problemet ekonomike të vendit, nuk la vend për këtë. Rajapaksa si ishin jashtëzakonisht të popularizuar në mesin e komunitetit Sinhala për vite me radhë, pavarësisht nga akuzat për abuzime serioze të drejtave të njeriut dhe diskriminim kundër pakicave. Ata u fajsuan edhe për sulme vrasëse ndaj medjave, por pak sinhalez folën kundër familjes me ndikim. Është një histori tjetër tani pasi kriza ekonomike ka bashkuar shumë komunitetet të Sri Lankës me protestuesit sinhalez që madje shprehin mbështetje për të drejtat e pakicave. Vështirësia ekonomike goditi me të vërtet komunitetin e shumicës dhe papritmas ata u kthyen kundër. Mendoj se rajapaksasit u befasuan kur pan këtë nivel zemrimi, thot Bhavani Fonseca, një avokate e të drejtave të njeriut. Megjithatë, ngërçi i vazhdueshëm politik ka të ngjarë të përkeqësoj problemet ekonomike të vendit. Për shembull, pa një qeveri të qëndrueshme, do të jetë vështirë të negociosh një hua me Fondin Monetar Ndërkombëtar ose të ristrukturosh borxhin. Pavarësisht se kush e drejton këtë vend, ne kemi nevojë vetëm për të përmbushur nevojat tona themelore, thot Kandani Manel, që jeton në Colombo, duke shtuar se un kam dy fëmijë për të ushqyer dhe një familje për të kujdesur. Politikanët mund të mbijetojnë me pasurinë e tyre, por jo ne. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.